Fillon shpërndarja e ndihmës financiare nga UNICEF. 610 familje do të jenë përfitues të kësaj page si një ndihmë për të lehtësuar gjendjen e vështirë ekonomike të tyre. Bashkia Korçë ka vendosur në dispozicion të UNICEF listën e familjeve më në nevojë. Kontaktuar nga sot shtat, Nertila Lika, punonjëse te drejtoria e kujdesit social, bën me dije se përfitues të kësaj ndihme do të jenë familje në nevojë me fëmijë. Familje me fëmijë me nevoja të veçanta, jetim jashtë institucioneve, fëmijë që mbështeten nga programe të ndryshme nga Bashkia Korçë, fëmijë nga Kopsht i Rom, fëmijë nga qendra ditore të fëmijëve. Familjet që kanë deri në 4 pjesëtar do të përfitojnë një pagesë prej 4000 lekësh, ndërsa familjet me më shumë se 4 pjesëtar do të përfitojnë një shumë prej 4800 lekësh në muaj. Shpërndarja e pagës do të bëhet tek të gjithë zyrat postare, pra jo vetëm tek zyra postare qendrore. UNICEF nëpërmjet këtij investimi vjen pranë familjeve në nevojë duke i ndihmuar sado pak ata dhe duke i ndihmuar të kalojnë gjendjen e vështirë ekonomike. Shuma totale që do të shpërndahet falas për familje në nevojë në bashkinë e Korçës shkon në 2.6 milion lekë dhe sipas Likës, nëse ky projekt funksionon, mirë do të vazhdojë ecurinë e tij.